Grupi Balfin, një nga grupet e investimit më të suksesshëm në Ballkanin Perëndimor, shtrim bashkëpunimin edhe në fushën e edukimit në kuadër të afrimit të botës akademike me sektorin privat. Grupi Balfin nënshkroi një memorandum bashkëpunimi me Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit të Tiranës, në mënyrë që studentëve t'u ofrohen mundësitë më të mëdha pranë kompanisë. Presidenti i grupit Balfin Samir Mane deklaroi se kjo është një ndihmë ndaj studentëve, duke i ofruar infrastrukturën e nevojshme për të hyrë në biznes. 18% të punojësve të Balfin Group në Shqipëri janë i studentë të juaj. Kjo do të thotë që cilësia e krijuar nga ju në vitet profesorë dhe për gjithë stafin pedagogjik është vërtet e mrekullueshme. Ne kemi një program që quhet programi Be for Student. Është një gjë shumë e mirë, është një gjë që ata do gjejnë veten, është një gjë që ata do kërkojnë ndihmën tonë për ta gjetur veten, për të ecur përpara. E kemi praktikuar këtë Balfin for Student në disa kategori. Faktet janë edhe më shumë se pritshmëria jonë. Do t'ju ndihmoj të gjithëve ju për të gjitha ambicet që ju keni, për të hyrë në një biznes, për të krijuar një biznes të ri, për të bërë një partnership me ne. Dekani i Fakultetit e Ekonomisë Dori Kule shpreu mirënjohje ndaj grupit Balfin për këtë bashkëpunim, ku dihet që studentët do të marrin nga universiteti, do t'i përkthejnë në praktika dhe më pas edhe në punësim. Ky bashkëpunim do shtrihet në ato fusha që ne kemi interes reciprok. Kompania në kuadrin e këtij bashkëpunimi do të na mbështesë në fushat që lidhen me internshipin e studentëve, në bachelor dhe në master, dhe atje kompania pasaj kur ka vendet e lira pune, ka dhe një alternativë të përzgjedhjes së studentëve që plotësojnë kushtet për të punuar në këtë kompani. Balfin Group do të shtrijë bashkëpunimin edhe në turizëm si ardhmë e ekonomisë shqiptare.